përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Aulona. Sot do të zhvillojmë një njësi të re në lëndën e gjuhës shqipe, mirë po titullin nuk do t'ua tregoj. E shikoni që unë jam përpara ekranit, sepse titullin do t'a gjejmë së bashku. A jeni gati? Marini i vogël kishte një biçikletë të vjetër. Vendosi ta lyente. Po cila ngjyrë do të ishte më e bukur? A thua, cilën ngjyrë zgjolli Marini për ta ngjyrosur biçikletën e vjetër? Me çfarë ngjyre do ta ngjyrosni ti jo biçikletën tuaj? Jam i sigurt që deri tani në mendjen tuaj keni shumë ngjyra të cilat ju pëlqejnë. Mirë po, me çfarë ngjyre do ta ngjyrosni biçikletën? Marini zgjodhi të blertën, sepse i pëlqente më shumë. Bardhe, vëllau më i madh i tha: "Nuk kam parë ndonjëherë biçikletë të blertë. Lyeje me ngjyrë të kuqe. Do të kesh biçikletën më të bukur në botë." Por një shok i klasës ja ndërroi mendjen. Ai i tha: "Biçikleta të kuqe kanë të gjithë. Pse nuk e lyen me ngjyrë blu?" Marini u mendua. Pas pak, mori furçën dhe filloi ta lyente ashtu si i tha shoku. Por, kur e pa dritani, vuri dorën në ballë dhe duke qortuar i tha: "Kjo është dritani, e sheni sa i zemruar duket?" "Boboç, ngjyre të trishtuar. Gjbën kështu o marin. E verdha është e këndshme. Bëje të verdh." Marini ndërroj përsëri mendja. U bënd se verdha është më gëzueshme dhe me padurim filloj të aluen të bicikletën me ngjyrë të verdh. E shene, Marini filloj të aluen të bicikletën me ngjyrë të verdh. Por pa filluar ende mirë, një shoqe e thirre: "Maren, e verdha nuk shon fare. Lyeje boj qele." Marini filloj ta lyente. E shikoni Marinin me bicikletën boj qele? Në këtë ko, i u këthuej vëllajik dhe kure pa bicikletën boj qele thirre: "E sheni vëllahun sa i zëmruar duket? Kjo ngjyrë është e shpërlarë, heq ndorë nga jo, të kuqen duhet ta përdorësh, të kuqen." Marini gjorë nuk dente nga t'ja mbante. A sheni fëtyrën e mërzitur të Marinit? Kjo është shumë i mërzitur dhe shumë i hutuar, sepse të gjithja dha nga një mendim dhe kjo tani nuk di se si t'ja bëj. Nuk di se me çfarë ngjyre ta lyen bicikletën e ti. Gjeje titullin. Është rada që ta gjejmë titullin e këtij tregimi. A thua vall, si është titulli? A mund të jetë Marini dhe bicikleta? A mund të jetë titulli ngjyrat e bicikletës? Apo mund të jetë Marini i vogël? Mendoni pak. Ndoshta ju keni ndonjë ide edhe më të mirë? E lexuam së bashku se në këtë tregim bëhej fjalë për një djalosh i cili dëshironte ta lyente një biçikletë të vjetër të cilën e kishte pasur në shtëpinë e tij. Mirë po, me çfarë probleme i përballej ai? A keni ndonjë ide si mund të jetë titulli? Pasi që problemi kryesor me të cilin përballej Marini ishte që ngjyrat e bicikletës cilën ngjyrë t'ja vendoste asaj, atëherë titulli, jam e sigurt që dhe ju po mendoni njëjtë me mua, është ngjyrat e bicikletës. Pra titulli i këtij tregimi që ne mësuam është ngjyrat e bicikletës. Fjalët e panjohura. Ndërroj mendje,
Do me thënë, veprojnë ndryshe, jo si kisha vepruar më parë. Vë dorën në ballë, që ditem, nuk shkon fare. Do me thënë, nuk bën, nuk është e bukur, është e shëmtuar. Ngjyrë e shpërlarë, është ngjyrë jo e bukur e papëlqyeshme. Hiqë dorë, do me thënë, mos vazhdo më kështo. Nuk di nga t'ja mbaj, zdi që të bëj, zdi si të veproj. Atëherë, cila është porosia këti tregimi? Për qëra tona, ne duhet të marri mendimet e të gjetheve, por në fond, ne duhet të vendosim vetë. Sepse nëse fillojmë të veprojmë si pas të gjitha mendimeve që na i thonjë të tjerët, atëherë do të mbetemi të hutuar, pa mundur të vendosim se qëfar duhet të bëjmë. Njësoj si që ndodhi Marinit, apo jo. Gjënës të dashur, kjo ishte tëra për këtë njësi, shpresoj që ju ka pëlqyer. Miru pafshim në orët e arshme.